ka shumë raste në të cilat çmimet e banave janë më të larta se në rajon. Dhe duke qenë më të larta, shpesh herë kjo nxit kontrabandë. E dyta, ne kemi mungesë të disa banave të cilat nuk janë të regjistruara. Një nga arsyet është se jemi vend i vogël dhe që nuk ka interes të prodhuesve për të regjistruar barra në Kosovë, dhe po ashtu edhe kjo ndikon në këtë proces. Pra ka disa faktor për cilët duhet pasur disa ndryshime të tjera legislative ose plotësime të legislacionit që të mund të lejohen ose të stimulohen regjistrime të reja të barnave, ndoshta të thjeshtohen disa procese të cilat ekzistojnë, në mënyrë që edhe prodhuesit të mos hezitojnë ose të mund të fillojnë regjistrime më të mëdha të barnave, posaçërisht atyre të cilat nuk kanë asnjë alternativë të regjistruar.